E djela e tretë e Matheut. Kompromise. Asnjës mund të shërbej dy zotërinjve. Njeriu përpiqet ndonjëherë të pajtoj brenda tij dy botë ndryshme. Botën e Perëndis dhe botën kundër Perëndis. Disa ditë të vitit paraqitet si njeri i Perëndis dhe të tjerat jeton dhe sillet duke shkelur ligjin hynor. Dhe këtë e bën me ndërgjegje. Beson tek Perëndia, por nuk do të jetë siç e kërkon besa e tij. E mirë është feja, por në doza të vogla. Njerëzit e epokës sonë dashurojnë kompromiset, pajtohen me mëkatin që është më i lehtë dhe më tërheqës se virtyti, se ndeshmëria dhe se morali. Por, a e kënaq shpirti një gjë e tillë? Natyrisht që jo. Vijnë momente që ndjejnë mbretje dhe agoni. Por pse? Sepse nuk ka as paqen e njeriu që lufton të jetoj si pas porosive të Perëndis, por as edhe apatin e mohuesit që përbuz dhe shkel çdo ligj. Ndërgjegja e tij e qorton. Nuk është e lehtë të qetësoj dikush zërin e ndërgjegjes së tij që e kontrollon dhe e qorton njeriu që të punoj dhe për Perëndin dhe për Mamonain. Nuk bëhet kompromis me të papajtueshmet. Asnjë s'mund të shërbej dy zotërinjve. Nuk mund t'i punosh njëkohësisht Erësirës dhe Dritës. Nuk mund të zbatosh në tregti të vërtetën dhe mashtrimin, pastërtin dhe mëkatin, drejtësin dhe padrejtësin, gënjeshtën dhe të vërtetën, dashurin për Perëndin dhe ngjitjen pas mëkatit. Janë dy kundërshtar që nuk kanë asnjë ngjashmëri midis tyre. Çfarë ka të përbashkët Drita me Erësirën? Prandaj duhet të zgjedhësh një rrugë jete, e tha vetë Zoti. Ose njërin do ta urrejnë edhe tjetrin do ta doj, ose njëri do t'i ngjitet prapa, edhe tjetri do t'i kthej krahët. Nuk mund t'i shërbeni Perëndis dhe Mamonait. Do t'i japësh vlerën e parë frymës virtytit apo materjes të mirave materiale, atëherë shumë shpejt ose pak më vonë do të fiket çdo interes shpirtëror. Nëse do të duash të zgjedhësh rrugën e vështirë të virtytit, atëherë do ta dëbosh armikun nga shpirti yt dhe do t'i japësh çelësat e shpirtit tënd të Perëndis. Njeriu përbëhet nga materia dhe fryma. Jeta e tij ka gjithmonë lidhje të drejtë për drejtë me të dyja këto elemente dhe nuk mund të ignorohet kur asnjë prej tyre. Por njeriu nuk arrin një ndërthurje harmonike të tyre. Pushtohet dhe robërohet nga materia dhe e haron frymën. Merret vetëm me gjërat materiale dhe është krejtësisht indiferent për shpirtëroret. Haron se gjërat materiale shoqërohen me prishjen dhe me datës kadimi. Nuk llogarit se fryma është ajo që kontribuon në ngjashmërinë me Perëndin dhe se ajo është e paprishur dhe ka ekzistencë të përjetshme. Prandaj dhe Krishti predikoi: "Kërkoni së pari mbretërinë e Perëndis dhe drejtësinë e tij, dhe këto të gjitha do t'ju shtohen juve." Për më tepër, Perëndia është gjithnjë i njëjti, dje, sot dhe gjithmonë. Bota me gjithë kënaqësitë e saj shkojnë, por ai që bën vullnetin e Perëndis mbetet për jetë. Një kategori e përbëjnë ata që mendojnë se janë të fortë, t'i përkasin dhe Perëndis edhe dikujt tjetër që nuk ka lidhje me Perëndin. Janë ata që bëjnë kompromise mëkatare, njerëzit me dy mendje të cilët prandaj janë të paqëndrueshëm në të gjitha udhët e tyre. Nuk kanë vlerësuar dhuratat e Perëndis, nuk pranojnë në hirin e ti, por nuk ndërpresin as marrëdhëniet sipërfaqësore me atë. Nga ana tjetër dashurojnë në gjërat e botës, harojnë si miqësia e botës është armiqësi për Perëndin. Dhe këtu, kur themi botë, në kuptojmë gjërat mëkatare të botës, ato që gjenden në kundërshtim me vullnetin dhe ligjin e Perëndis. Në këtë kuptim kemi dy zotërinj që janë të huaj midis tyre, me pretendime krejtësisht të kundërta, prandaj njeriu nuk mund t'i shërbejë njëkohësisht që të dyve. Do t'i ngjitet njëri dhe do të braktisë tjetrin, do t'a doj njërin dhe do t'a urrej tjetrin. Asnjës mund të shërbej dy zotërinjve, sepse ose njërin do t'a doj edhe tjetrin do t'a urej, ose njëri do t'i gjitet prapa dhe tjetri do t'i kthej krahët, dhe përderisa dashuroj botën mëkatare, do të braktisë Perëndin. Por, duke ndaluar kompromise dhe duke zgjedhur rrugën e Perëndis, të mos kujtojmë të arrim në përsosjen tonë. Thjesht morëm rrugën drejt Perëndis. Është sikur ta kthejmë timonin e ekzistencës sonë nga ana e Perëndis. Por drejtohem drejt një synimi, nuk do të thotë se arrita qëllimin tim, por se shkoj drejt tij. Të krishterët ortodoks që kanë frikën e Perëndis dhe që e duan vëllain e tyre dhe vëllezrit e tyre dhe të gjithë njerëzit që janë vëllezrit e tyre,
duhet të jenë pajtues dhe lëshues në lidhje me çështjet e tyre jetësore, ekonomike, trashëgimie, domethënë të përkohshme dhe që prishen. Madje dhe në çështje mosmarrveshjesh dhe konfliktesh që shkakton egoizmi dhe inati i tyre, të cilat tronditin bashkëtesën harmonike dhe bashkëpunimin e njerëzve, qoftë në familje ose brenda në shoqëri. Në të gjitha këto raste, të kuptojmë interesin me kuptimin e mirë, madje interesin e përbashkët e të drejtën, të saktën, atë që kërkon jo vetëm drejtësia, por që imponon dhe dashuria, dashuria ndaj të afërmit ton dhe vëllezërve tan, dhe të tërhiqemi dhe të pajtohemi me ta. Të tërhiqemi dhe të pajtohemi dhe madje kur dëmtohen interesat tona individuale dhe kur ulet autoriteti ynë, mbi personalin të mbizotërojë përbashkëta, apo qoftë dhe interesi i tjetrit dhe mbi të drejtën të mbizotërojnë lidhjet e shenjta të miqësisë dhe të dashurisë. Dashuria të mbizotërojnë të gjitha këto, dhe dashuria të diktojë qëndrimin, veprimin dhe ecurin tonë, dhe dashuria të na drejtojë në një kompromis të sinqertë të mrekullueshëm dhe mallëngjues. Pra ti, mos kërko të shumtat që ti mbeten tjetrit të paktat, pasi kjo është kundërshtim me vullnetin e shenjtë të Perëndisë, sepse çfarë krishterje, por edhe mos komgul për të barabartat, qoftë dhe me të drejtë, përderisa ke të bësh me një njeri lakmitar, egoist dhe të pa drejtë, i cili bërtet dhe grindet dhe kërcënon me gjoja, hakmarje dhe gjyqe. Hiq dorë o njeri i Perëndisë për dashurinë, për paqen dhe për mirësinë e bekimin hynor, që sigurisht në rastin tënd ai do të vijë pasur tek ty. Prano të paktat dhe bëj kompromis për të dobishmet dhe ti do të jesh i fituari dhe jo ai. Por në çështjet e besimit dhe të moralit nuk ka vend për kompromis. Këtu duhet të jemi të papajtueshëm, të palëkundur dhe të pakompromentueshëm. Dhe kjo për shkak të dashurisë. Dashuria për Perëndin dhe shpëtimtarin tim më imponon të mos mohoj të vërtetën, të mos përzjej mashtrimet heretike me besën time të pacënuar që ma zbuloi ai dhe me dëmshurinë e apostujve të shenjtë. Dashuria për shpëtimtarin tim të kryqëzuar më imponon të mos e ndot me gjërat të ndyra shpirtin tim për shenjtërimin e të cilit ai derdhi në kryq gjakun e tij të rëshenjtë. Dashuria për Perëndin tim dhe dashuria për të afërmin, për atë njeri të mashtruar dhe mëkatar, që ta bëj të njohë mashtrimin e tij, të ndjej mëkatin dhe fajin e tij dhe të kthehet heretiku në kish, në besën e pacënuar ortodokse dhe mëkatarin e jetën morale dhe shpestarisë. Vëllezrit e mi të dashur në Krishtin, dashuria pra e shenjtë e kishës, na imponon ortodoksët të jemi të pakompromentueshëm në çështjet e moralit dhe të besës sonë. Këtë na thot apostulli, prandaj pra o vëllezër, qëndroni edhe mbani atë porosi që mësuat, qoftë me anë fjale, qoftë me anë letre prej nesh. Do të na thot, mbani të palëkundur dhe të pandryshuar traditat e shenjta që ju dorëzuan apostujt, traditat e së vërtetës dhe të virtytit, do me thënë të besës ortodokse dhe të jetës së pastër dhe të shenjtë. U bëft, me urime të përzemërta dhe bekime të shumta, Mitropoliti i Beratit, Vlorës dhe Kaninës, im Zot Ignati.